Jam kthyer sërish drejt për drejt për të vjuar me edicionin e radhës. Delegacioni që përfaqësoi Shqipërinë në lojrat olimpike Paris 2024 mbërriti në Tiranë. Ata u pritën nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, me një ceremoni të dedikuar tapet të kuq dhe lule. Në daljet e aeroportit, qindra tifozë ishin prezent për të pritur dy kampionët kuqezi. Në qendër të vëmendjes kanë qenë dy sportistët e mundjes Islam Dudaev dhe Sherman Valiev, që i udhëruan Shqipërisë dy medaljet e bronzit. Kujtojmë se për herë të parë Shqipëria siguroi dy medaljet e paraolimpike. Në emër të delegacionit ka folur kreu i Koksh, Fidel Ylli, si dhe presidenti i Federatës së Mundjes Sahit Prizreni, ndërsa ata janë përshëndetur edhe nga kreu i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Për më shumë, ndjekim deklaratën. Shqipëria ka hyrë në listën e të gjithë komitetet olimpike që kanë marrë medalje olimpike në lojrat olimpike. Dhe kjo fal dy mundësave tanë të jashtëzakonshëm, Sherman Valievit dhe Islam Dudajevit, që na bën krenar që në arenën e Champ de Marsit të Parisit ata ngritën në flamurin shqiptar. Këta sportistë janë gurë themeli për të ndërtuar një të ardhme për sportin shqiptar, për t'i dhënë sinjale parlamentit, qeverisë, ministrisë që duhet më shumë vëmendje ke sporti, sepse sportistët janë ambasadorët më të mirë të Shqipërisë. Jam dy fish i gëzuar, s'pari se sportistët tanë të Sport Klub Tiranës solën dy medalje të parat për klubin, po mbi të gjitha jam si shqiptar shumë i lumtur që janë dy medaljet e para për Shqipërinë. Një falënderim dhe një dedikim, respekti dhe mirënjohje, sidomos dy djemve, dy atletëve tan, Çermenit dhe Islamit, falënderit nga zemra që na bët krenar dy herë me flamurin e Shqipërisë dhe me flamurin e Tiranës, të Sport Klub Tiranës, që është thelbi i ekipit ton olimpik. Pa tjetër që çunat e kanë medaljen individuale, po ky është një sukses për Shqipërinë. Është ngritur dy herë flamuri ynë në Paris, e për gjitha këto arsye, çdo cicmic i vogël i politikës, çdo cicmic i vogël i debateve të kafeneve është pa vlerë, kur ne shikojmë flamurin ton që është ngritur lartë. Për ulje dhe mirënjohje për të gjithë ata që nderojnë flamurin kombëtar, dhe sot, djemtan, Çermeni, Islami, Zelimi, Luiza, Izmiri, apo edhe shumë tjerë që sjellin sot këtu me ne, na kanë bërë krenar dhe kanë nderuar flamurin kombëtar në mënyrën më të mirë të mundshme. Kështu që ju falenderoj nga zemra dhe uroj që kjo mos jetë hera fundit që ne mbledhemi, sepse është një rrugëtim i gjatë. Lidhim me turizëm. Kryeministri Edi Rama ndau në rrjetet sociale dëshminë e familjes nga Afrika e Jugut, e cila për pushimet e këtij viti ka zgjedhur Shqipërinë në kryqe të rrethor si një vend manitës që tani më ka hyrë në hartën e botës turistike. Harta turistëve që zgjedhin për të vizituar Shqipërinë po zgjerohet dita ditës, vit pas viti, dhe mbi të gjitha me vizitor nga kontinente të ndryshme të botës. Të radhës që kanë ardhur për të njohur me bukuritë e vendit ton janë një familje me katër anëtar nga Afrika e Jugut. Eksperiencën e udhëtimit të tyre në tokën e Shqiponjave e ndau kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale. Ne jemi një familje nga Afrika e Jugut, kishim dëgjuar për vendin tuaj, por nuk e njihnim mirë. Historia na duket mjaft interesante dhe vendosëm që ishte një ide e mirë ta eksploronim si turist në të gjitha format. Turistja nga Afrika e Jugut tregon edhe itinerarin e vizitave nga veriu në jug. Do të qëndrojmë këtu rreth 16 ditë. E nisëm nga Lëpusha, më pas shkuam në Vermosh, Theth, Berat, Kruj, Gjirokastër. Pam Rivierën, Lumin e Vjosës, kaluam më pas për Meter, Sek, Korçë. Ndërsa tani jemi në Pogradec. Pas Pogradecit do të shkojmë në Gramsh. Na pëlqejnë zonat e ndryshme dhe biodiversiteti i vendit. Ndërsa krye familjari kësaj familje tregon se përpos bukurive të vendit, njerëzit janë tepër miqësor. Familjes time i pëlqen më shumë deti dhe plazhi. Kurse unë personalisht preferoj më shumë malin, Kolonja për mua është në krye të listës, sepse më pëlqejnë shumë malet. Njerëzit këtu janë tepër miqësor, shumë të hapur dhe gjithmonë të gatshëm për të ndihmuar. Një nga përshtypjet pozitive për turistët e huaj është edhe ushqimi. Nuk donim të linim asgjë pa parë. Na pëlqeu shumë ushqimi, byreku është i preferuari im, në veri na pëlqeu flija. Gjatë kësaj periudhe, vendi ynë po vizitohet nga veriu në jug si për plazhet, bukuritë natyrore, historinë, kulturën, por edhe për sportet e aventurës.
E integruar nga bukuritë e vendit tonë gazetarja britanike Mariana Hunt ka vendosur t'i kushtojë një reportazh në prestigjozën The Times. Sugjeron disa nga pikat më të mira turistike në Gjuk dhe vlerëson kuzhinën tonë. Mos e quani Shqipërinë Greqia e Re apo Maldivet e Lira. Vija e saj bregdetare është plot me surpriza dhe shtiqet me pamje përallore që ndodhen pikërisht në zemër të saj. Kështu nisë reportazhi i gazetës së njohur britanike The Times, ku gazetarja Mariana Hunt rrëfen ndjesitë e saj gjatë udhëtimit në vendin tonë. Bregdeti i jonit në Shqipëri ka tërhequr një numër në rritje udhëtarësh ndërkombëtar vitet e fundit, fal pikave të përsosura turistike si Ksamili, i cili ka plazhe të bardha të pacënuara të konsideruara në rrjetet sociale si Maldivet e Europës. Mariana Hunt nuk lë pa vizituar qeparoin Bunecin, por edhe Lukovën, këtë të fundit e konsideron si të preferuarën e saj. Parkun kombëtar të Llogaras, me një sër malesh dhe livadesh alpine me pamje nga Riviera, e përshkruan përmes një retrospektive në të kaluarën. Thotë se pyet e dendura dikur strehuan Jul Cezarin dhe ushtrinë e tij, ndërsa ai luftonte me rivalin e tij të madh Pompeun. Jo vetëm kaq, por relievi i Shqipërisë bodhi edhe zemrat e shkrimtarëve të mëdhenj të kohës, të cilët i kanë dedikuar edhe vargje të ndryshme. Njëri prej tyre ishte shkrimtari britanik Lord Byron, i cili shkroi për Shqipërinë në poemën e tij epike Shtektimet e Childe Haroldit. Gazetarja nënvizon se përveç bumit turistik, kuzhina në Shqipëri po bëhet gjithnjë e më e preferuar, fal lulëzimit të fermave. Në reportazh përshkruan me detaje darkat e silit mezetar, me pjata me oktapod të pjekur në sgar dhe karkalecat të cilat kanë kushtuar më pak se 18 euro se cila. Plazhi i Durrësit mbetet një nga destinacionet kryesore të pushuesve familjar, ata thonë se investimet në këtë zonë u ofrojnë pushime të qeta. Me bregdetin e cekët dhe rërën e imët, plazhi i madh i Durrësit është një nga destinacionet kryesore për pushime familjare. Në pikun e sezonit, operatorët turistik tregojnë disa nga arsyet se pse pushuesit zgjedhin këtë destinacion. Vetë bregdeti Durrësit ka një bregdet ranor dhe të cekët, e cili është shumë i përshtatshëm dhe për fëmijët. Duke qenë se numri dhe përqendrimi i madh i hoteleve në Durrës bën që të ketë dhe një konkurrencë më të fortë dhe gjithsecili nga hotelet pretendon që të ofrojë një shërbim më të mirë ose një ofertë më të mirë. Përveç shtetit, pushuesit që akomodohen në hotelet e Durrësit u ofrohet edhe mundësia për të vizituar sitet kulturore e historike të qytetit. Të huaj që vinë në Shqipëri kanë një paketë shtatëditore dhe të paktën një ditë në javë ato e kanë ja kushtojnë po themi historisë Durrësit ose arkeologjisë. Por jo vetëm kaq, pasi qyteti bregdetar ofron gjithashtu një kulinari të pasur dhe mbrëmje argëtuese. Turistët e huaj kanë një interes shumë të madh për vënë gatime tradicionale shqiptare. Në bregdetin që nis nga ura e Dajlani deri tek shkëmbi i Kavajës, strukturat akomoduese janë nga më ekonomike te deri tek ato më luksoze, duke u përshtatur çdo buxheti familjar. Vetëm për periudhën janar-korrik 2024, Muzeun Etnografik të Lezhës e kanë vizituar mbi 2500 turistë kryesisht të huaj dhe dominojnë ata nga Holanda dhe Britania e Madhe. Muzeu Etnografik i Lezhës ka një fond të pasur dhe të larmishëm prej 842 objektesh që datojnë që nga shekulli i 19. Qarku i Lezhës mbetet një zonë e pasur me kulturë, histori dhe traditë, duke tërhequr vëmendjen e vizitorëve të shumë vendas dhe të huaj, dhe një pikë e rëndësishme është edhe Muzeu Etnografik. Vetëm për periudhën janar-korrik të këtij viti në këtë muze, numri i vizitorëve ka arritur në 2500, kryesisht më së shumti të huaj. Të dhënat i bëri me dije përgjegjësi trashëgimisë kulturore Paulin Zefi, duke veçuar se kryesojnë holandezët. Pjesa më e madhe prej tyre duhet të theksojmë janë kryesisht turistë të huaj që vijnë nga vende Evropës Perëndimore. Ka një rritje të theksuar të grupeve të organizuara që vijnë kryesisht me të shoqëruar me guida, falë marrëveshje kemi bërë me agjencitë turistike shqiptare dhe ato holandeze, pra dungrit më të mëdhenj shënohet nga Holanda. Vitin e kaluar kanë qenë italian dhe spanjoll, ndërsa këtë vit deri tani vret një tren gjithnjë rritje nga Holanda dhe në vend dytë janë turistët që vijnë nga Mbretëria e Bashkuar, posaçërisht nga vetë Anglia. Muzeut janë shtuar edhe 9 objekte të reja, ndërsa edhe shumë të tjera qëndrojnë të magazinuara për mungesë hapësire. Për mungesë hapësire nuk mund të ekspozojmë të gjithë, ndërsa këto objekte që sapo janë shtuar në muze, 9 objekte reja e kemi ekspozuar në vende të posaçme, por është e nevojshme që po të zgjerohet hapësira, ta ndajmë me pavionet, paktën dy pavione ndryshme, në mënyrë që të ekspozojmë gjithë objektet që kemi në fondin tonë muzeal, sepse janë shumë, çka përbën edhe fondin muzeal më të pasur në vendin tonë. Muzeu Etnografik i Lezhës ka një fond prej 842 objektesh që datojnë nga shekulli i 19, ndër objektet më me vlerë është flamuri më i vjetër shtetëror shqiptar dhe armët e prodhimit artizanal që ruhen në gjendje shumë të mirë.
Dy të rinj janë arrestuar nga policia e Tiranës pasi kanë marrë peng një 22 vjeçar në pranga kanë rënë Ardit Sara dhe Arjan Dukaj. Dyshuar se rëmbimi i të riut ka ardhur pas një gërvishtje makinash, dy të dyshuarit dhe viktima e veprës penale janë konfliktuar fizikisht pasi kanë kërkuar 22 vjeçarit një shumë prej 30.000 lekësh të reja për të rregulluar makinën e tyre. Sipas burimeve, 22 vjeçari ka refuzuar të ajapsi shumë parash dhe ata e kanë dhunuar dhe e kanë futur me zor në makinën e tyre dhe nën presion i kanë marrë parat. I referohemi ngjarjeve të kronikës. Gjykata e Tiranës ka urdhëruar shtrimin në spitalin psikiatrik të 78 vjeçarit Zydi Shehi, që akuzohet se vrau shokun e dhomës në një azil privat për të moshuarit, ndërsa për dy infermierët që nuk njoftuan policinë, u dha masa arrest në shtëpi. 78 vjeçari Zydi Shehi, me profesion historian i dyshuar si autor i vrasjes së të moshuarit tjetër Virgjil Vesho, do të shtrohet në spitalin psikiatrik për ndihmë mjekësore. Ky ka qenë vendimi i gjykatës pasi ka dëgjuar argumentat e prokurorisë dhe të mbrojtjes. Ngjarja e rënë ndodhi disa ditë më parë brenda azilit të të moshuarve Ruaje Moshën. Burime bën me dije se në sand 78 vjeçari nuk ka thënë asnjë fjali, por është mbrojtur nga avokati i tij Alban Qafa. Në një prononcim për mediat, avokati i shpjegoi se klienti i tij vuan nga Parkinsoni dhe se nuk e ka të mundur që të firmosë as proces verbalet para oficerëve të policisë gjyqësore. Autori vuan nga Parkinsoni. Tek bloku sigurisë kam qenë vetë prezant dhe nuk ka qenë gjendje të firmosur me stilë laps, po ka vullosur me gishtë me boja. Një njeri që është me Parkinson ketë fuqinë që të godasë me bastonë dhe shkaktoj plak vdekje prurëse, këte dhe i ngelet e timit më teshën për të zbardhur. Për bindin time, persona që vuj me Parkinson, kanë atrofizim muskujsh, nga dalsim lëvizish dhe janë pa aftë kenë forcë për të goditur me bastonë që shkaktojnë vdekje. Trupa gjykuese ka pranuar kërkesën e prokurorisë, ka caktuar masën e sigurisë arrest në shtëpi edhe për dy infermierët Nazime Mulla dhe Glesantina Saraçi. Ata dyshohen për kryerjen e veprimeve që pengojnë zbulimin e së vërtetës. Sipas informacioneve, infermierët nuk kanë njoftuar policinë për ngjarjen, qëndrimi i tyre para gjykatës ishte i njëjtë, duke pretenduar se nuk kishin për qëllim fshehjen e ngjarjes. Të gjitha veprimet që kanë kryer, nuk i kanë kryer me qëllim apo me dashje, kontaktojnë telefon drejtuesin e institucionit, i cili nuk është përgjigjur, kontaktojnë vajzën e viktimës, e cila nuk është përgjigjur, në kushte të rënduara psikologjike, nuk kanë bërë veprimet e duhura të njoftonin policinë e shtetit dhe ambulancën. Autorin e kanë gjetur në dhomë, të qëndruar në karriket, mbështetur mbas karrikes, por kanë menduar se ai vuante nga skleroza dhe nga Parkinsoni dhe kanë menduar se ajo dridhja i është shkaktuar nga sëmundja. Përsa i përket pastrimit të dhomës ku ndodhi krimi, avokati e shpjegon se ata e kanë pastruar një pjesë të gjakut për të mos shkaktuar panik tek të moshuarit e tjerë. Gjaja e rënë ndodhi në orët e para të mëngjesit të datës 8 gusht brenda mjednit e azilit privat në Tiranë. Shehi dyshohet se goditi disa herë shokun e tij me bastonë në kokë duke e lënë të vdekur. Është vënë në pranga një nga autorët e vjedhjes një pikë mbimi valutor në Shkodër, ai është një shtetas gjorgjan dhe shkapur në aeroportin e Stambollit duke tentuar për t'u larguar drejt të Gjorgjisë. Zbardhët grabitja ndodhë në qytetin e Shkodrës në datë 9 gusht në orën 18 në sheshin Zdrale. Policia ka bërë të mundër sigurimin informacioneve për të vënë në pranga autorin e dyshuar të grabitjes së pikës së këmbimit valutor. Në pranga ka rënë shtetasi gjorgjan Kahat Gjoa, si dyshuar për kryerjen e veprës penale mashtrim në krye në bashkëpunim. Ky i fundit është arrestuar në Turqi dhe më pas është sjellë në vendin tonë për të përballur me akuzën. Sipas hetimeve, shtetasit e huaj kanë marrë pronarit të pikës së këmbimit valutor shumën prej 120.000 euro dhe më pas janë larguar më njëherë nga Shqipëria. Departamenti i Policisë Kriminale në Shkodër ka bërë të mundur zbulimin e itinerarit të autorit kryesor të dyshuar për këtë ngjarje, i cili po lëvizte nga Sarajeva në Stamboll me destinacion kryeqytetin e Gjorgjisë. Informacionin e siguruar për vendodhjen e autorit të dyshuar janë shkëmbyer në përmjet Interpol Tiranës me Interpol Ankaranë dhe kanë bërë të mundur vënien e tij në pranga dhe dorëzimin pranë autoriteteve tona. Në momentin e kapjes në aeroportin e Stambollit, policia turke gjatë kontrollit fizik i gjeti me vete një shumë prej 7500 eurosh. Uniformat blu të Shkodrës kanë bërë të mundur dhe lokalizimin e dy autorëve të tjerë dhe bashkëpunohet ngushtësisht me homologët për kapjen e tyre. Ngjarja denoncuar nga pronari i Exchange-it. Sa i përket zhvillimeve nga ekonomia, huat që nuk thehen afat në banka apo që njihen si kredite këqija janë rikthyer rënjes në qershor, pasi kishin shfaqur tendencë rritëse në 2 muajt e mëparshëm. Sipas Bankës së Shqipërisë, ky tregues zbriti në 4.70% në qershor nga 4.81% që kishte qenë muajin e mëparshëm.
Niveli i kredive me probleme në vendin ton ka ardhur në ulje edhe për muajin qershor sipas të dhënave zyrtare të Bankës së Shqipërisë. Referuar të dhënave të këtij institucioni në qershor të këtij viti, niveli i kredive të KQIA arriti në nivelin 4.70% nga 5.20% që ishte në të njëjtën periudhë të vitit 2023. Kjo qëndrueshmëria e nivelit të kredive me probleme është një tregues pozitiv për ekonominë si për sistemin bankar, gjithashtu edhe për vetë qytetarët. Ndikim të konsiderueshëm për këtë situatë financiare është për shkak se Banka e Shqipërisë nisi pak javë më parë politikën e uljes së normave të interesit nga 3.25% në 3%. Ky vendim nga Banka Qendrore ndikon direkt në lehtësimin financiar për të gjithë kredimarësit tek pagesa e kosteve në lekë si për bizneset ashtu edhe për qytetarët. Gjithashtu edhe inflacioni ulet muajit e fundit është një sinjal që Banka e Shqipërisë mund të vijojë politikën e uljes së normave të interesit gjatë muajve të ardhshëm duke patur impakt direkt në pagesat e kosteve të kredive në monedhën tonë kombëtare. Vala e të nxehtit që ka pushtuar vendin do të vijojë edhe këtë javë, sipas sinoptikanëve, termometri do të shënojë deri në 40 gradë Celsius në disa zona. Na prit sërish një javë nxehtë, do thoya që valet e të nxehtit ose ndryshe e quajtur vala Sharoni, e cila ka përfshirë një pjesë të mirë të rajonit Mesdheu, duhet të thënë që ka depërtuar në territori shqiptar. Fundjava ka regjistruar temperatura mjaft të larta dhe sot termometri mbetet me temperatura të larta sepse nuk është se kemi ndonjë ndryshim. Janë rritur ndjeshëm vlerat minimale, madje në zonat malore minimalet janë 18-19 gradë dhe maksimalet sot sërish disa qarqe do regjistrojnë edhe 40 gradë. Parashikoj që temperaturat më të larta të jenë në brendësitë të territorit, do të jenë zonat e veri perëndimit, Shkodra, zonat e mbi Shkodrës, do të jetë qarku i Elbasanit, do të jetë Berati, do të jetë disa zonat izoluara në Gjirokastër ku presim që termometri të jetë afër vlerës 40 gradë. Ndërkohë vija bregdetare do të luhatet nga 34 në 36 gradë. Për sa i përket zonave malore, ka një rritje të temperaturave duke filluar kjo që nga fundjava duke bërë që Kuksi dhe Hasi të gjisin termometri në 36 gradë, 34 gradë zonat e Juglindjes, që është zona relativisht pak më e freskët. Me gjitha të, mund të them që dita e martë dhe mërkurë ka një tërheqje të lehtë të valës, që do thotë termometri do ulet me 1 gradë në pjesën më të madhe e territorit, do ketë zona që do ketë dhe 2 gradë rënje, por mbeten sërish në temperaturën 38 apo 39 gradë, ndërkohë dita e enjte e cila do të sjellë një tjetër rënje të temperaturave dhe do kemi një riaktivizim të valës ditën e premte përfshirë dhe fundjavën, ku sërish dita e premte do të çojë termometrin në 40 gradë. Sa i përket situatës së zjarreve në vend, bie intensiteti i vatrave në vend, 11 vatra zjarri mbeten ende aktive, ndërsa janë identifikuar 47 të tilla gjatë orëve të fundit. Në parkun kombëtar të Prespës, në malin e That, zjarri vazhdon të mbetet aktiv për shkak të terrenit të vështirë dhe vijon djegje e masivit pyjor. Në Tropoj, dy vatra aktive zjarri po djegin parkun kombëtar të Alpeve, zjarret në terren të tepisur dhe ndërhyrja është thuajse pamundur nga toka, edhe në Bulqiz, në fshatin Tërnov, po digjen pyje dhe bimësi në zonat malore. Situatë e rëndë është edhe në Dropull, ku zjarri po djeg kurorën me pisha. Gjatë natës janë vendosur nën kontroll disa vatra aktive, të cilat kanë rrezikuar edhe banesa, si në Finiq dhe në Selenicë. Temperaturat e larta si dhe kushtet e thata kanë bërë që zjarret të dalin jashtë kontrollit në pjesën veri-lindore të Athinës. Në terren janë vendosur mbi 560 zjarfikës, 16 ekipe kërkim shpëtimi, ndërsa alarmi kuq është shpallur në shumë qytete. Zjarret kanë përfshirë edhe Spanjën. Greqia po kalon një situatë kritike nga zjarret e shumta. Situata është alarmante në verilindje të Atikës, kryesisht në Varnavas, ku flakët kanë dalë jashtë kontrolli dhe po përhapen drejt malit Pentiliko. Në terren janë vendosur mbi 560 zjarfikës, 16 ekipe kërkim shpëtimi, 177 mjete zjarfikëse dhe 32 mjete ajrore. Dy spitale në fshatin Penteli në verilindje të Athinës janë evakuar. Ministri për krizën klimatike dhe mbrojtjen civile, Vasilis Kikilias, pra lajmëroi se moti i thatë dhe temperaturat e larta do të vazhdojë edhe përgjatë ditëve në vijim, duke rritur kështu alarmin për zjarre.
Banorët janë larguar nga shtëpitë e tyre pasi zjarret kanë djegur pemë, shtëpi dhe makina në kryeqytetin grek. Erëra të forta po pengojnë shumë punën e zjarfikësve në operacion. Autoritetet kanë vendosur alarme evakuimi për 9 zona në Varnavas. Tymi nga zjarret është përhapur në një pjesë të madhe të Athinës dhe ka arritur deri në jug të ishullit Egjina. Një tjetër zjarr në një zonë pyjore pranë qytetit Megara, në perëndim të Athinës është vënë në kontroll. Disa rajone të tjera në të gjithë Greqinë janë vendosur nën alarmin e kuq për rrezik nga zjarret. Qindra zjarre kanë shpërthyer në të gjithë Greqinë që nga maji dhe shkencëtarët ja atribuojnë shpeshtësisë dhe intensitetit të tyre kushteve gjithnjë më të nxehta dhe të thata të motit, të lidhura me ndryshimet klimatike. Pas dimrit më të ngrohtë të regjistruar dhe periudhave të gjata, me pak ose as pak rreshje, Greqia regjistroi gjithashtu qeshorin dhe kurrikun më të nxehtë dhe parashikohet regjistroi verën e saj më të nxehtë në histori. Ndërkaq që zjarret janë përhapur edhe në Spanjë, flagët kanë përfshirë Karbalan në rajonin veri lindor të Aragonit të Spanjës, duke i shtyrë autoritetet të ndalojnë udhëtimet drejt qytetit për shkak të tymit. Në dispozicion janë vendosur qindra zjarfikës dhe helikopter për të shuar flagët. Spanja ka regjistruar një numër të madh të valëve të nxehtit këtë verë, duke bërë që agjencia e modit AEMET të paralajmërojë vendosit për rrezikun e lartë nga zjarret. Luftimet në rajonin Kursk të Rusisë hynë në ditën e 6 dhe forcat ukrainase jo vetëm po vijojnë të mbajnë territorin e pushtuar, por edhe po e zgjerojnë atë. Moska zyrtare është zotuar për një përgjigje të ashpër, vetë presidenti Zelenski tha se inkursioni synon të mbajë agresorin nën presion. Ukraina e nisi inkursionin në territorin rus për të rivendosur drejtësinë dhe për të bërë presion forcave ruse. Ne mund bezuvahim. Deklarata e parë nga presidenti Volodymyr Zelenski për ofensivën e befasishme të Kievit në rajonin perëndimor të Kurskut. Moska zyrtare deri më tani është zotuar për një përgjigje të ashpër, por si presidenti Putin ashtu edhe zyrtarët ushtarak janë përpara një dileme të madhe: t'lëvizin apo jo forcat nga fronti i Ukrainës. Luftimet në rajonin Kursk të Rusisë hynë në ditën e 6 dhe autoritetet ruse nxituan për të evakuar banorët, ndërsa në tre rajone kufitare është shpallur gjendja jashtëzakonshme. Ministria Ruse Mbrojtjes tregoi të dielën pamjet e goditjes së tankeve ukrainase me dron. Bielorusia Leate gjithashtu dërgoi më shumë trupa në kufirin e saj me Ukrainën. Në fjalimin e tij të përditshëm, presidenti Zelenski tha se kishte diskutuar operacionin me komandantin e lartë Ukrainës, Oleksandr Sirski. Sot mora disa raporte nga komandanti përgjithshëm Sirski në lidhje me vijën e frontit dhe veprimet tona për të shtyrë luftën në territorin e agresorit. Ukraina po provon se mund të rivendos drejtësinë dhe po mban agresorin nën presion. Gjatë natës pati sulme të reja ruse në rajonin e Kievit, dhe pasi një baba dhe djalit i 4 vjeçar u vranë të dielën, Zelenski u kërkoi sërish partnerëve perëndimor të Ukrainës për vendime të forta, për të lejuar trupat e tij të godasin thellë brenda Rusisë me armë perëndimore me rrezet gjatë veprimi. Ministria Ruse Mbrojtjes tha të dielën se kishte shkatëruar 14 dronë Ukrainës dhe 4 raketa balistike Toshka-U dhe 18 dronë mbi rajonet e tjera që Ukraina i sulmon shpesh. Herë të dielën, zyrtarët e Kurskut thanë se 13 vetë u plagosën në një qytet pasi mbetjet e një rakete ukrainase ranë mbi një ndërtesë nën katshe banimi. Në pamjet e para nga vendngjarja, dukeshin flakët që ngriheshin përmes apartamenteve të shkatruara. Guvernatori Kurskut, Aleksej Smirnov, urdhëroi autoritetet lokale të përshpejtojnë evakuimin e civilëve nga zonat në rrezik. Të shtunën agjencia ruse lajmeve TASS raportoi se mbi 76.000 vet janë evakuar. Blogerët ushtarak rus thonë se luftimet po zhvillohen deri në 20 kilometra brenda rajonit Kurskut, duke bërë që disa prej tyre të pyesin pse Ukraina ishte në gjendje të kalonte kaq lehtë kufirin. Shuba ka reaguar e shqetësuar për sulmin në qytetin e Gazës, ku humbën jetën afro 100 persona. Kandidatja për presidente Kamala Harris bëri thirrje për arritje një marrëveshje pengjesh dhe armë pushimi. Kandidatja për president e SBA-s Kamala Harris ka reaguar për sulmin e Izraelit në një shkollë në Gaza, ku kanë humbur jetën afro 100 persona. Shumë civil janë vrarë përsëri.
tha Harris gjatë një ndalese fushate në Phoenix, kur u pyet për sulmin e qytetin e Gazës, ndërsa bëri thirrje për një marrëveshje për pengjet dhe armpushim. Sulmi izraelit u dënua nga shtetet arabe, Turqia, Franca, Britania e Madhe dhe Bashkimi Evropian. Vetë Shebaja, e cila ka punuar me partnerët e saj për të parandaluar që konflikti 10 mujor i Gazës të përshkallëzohet në një konflikt më të gjerë në rajon, është shprehur thellësisht e shqetësuar. Jemi thellësisht të shqetësuar mbi njoftimet për vdekjen e civilëve në Gaza, pas një sulme ajror të forcave izraelite të mbrojtjes në një kompleks që përfshin një shkollë, tha përmes një deklarate shtëpia e bardhë, duke shtuar se Washingtoni është në komunikim me Izraelin për të kërkuar informacion. Zyrtari Hamasit Sami Abu Zuhri tha se ky sulm duhet të shërbejë si një pikëkthese, ndërsa ndërmjetësit përpiqen të nxisin rifillimin e bisedimeve për armpushim. Shtetet e Bashkuara, Egjipti dhe Katari kanë planifikuar mbajtjen të njëjtën të një raundi të ri bisedimesh për armpushim në Gaza. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, i cili ka thënë se nuk do t'i jap fund luftës derisa Hamasi të mos përbëjë më kërcënim për izraelitët, tha se do të dërgonte një delegacion pjesëmarrës. Ekipi i fushatës ish presidenti Donald Trump ka bërë të ditur se hakerat iranian janë përfshirë në vjedhjen dhe shpërndarje në informacioneve të brendshme. Ekipi i fushatës së kandidatit republikan për president Donald Trump njoftoi se komunikimet e saj të brendshme ishin hakeruar duke fajsuar për këtë qeverinë iraniane. Deklarata u shpërnda pak o pasi faqja e lajmeve në internet Politico njoftoi se kishte marrë emailin në muajin korrik nga një burim anonim që ofronte dokumenta origjinale për përdorim të brendshëm nga fushata e Trump për fshirë një raport mbi pikat e mundshme të dobta të kandidatit republikan për nën president J.D. Vance. Përmes postimit në rrjetin e tij social Truth Social, Trump tha se kompania Microsoft i kishte informuar drejtuesit të fushatës së tij se Irani kishte hakeruar një nga faqet e internetit. Ai deklaroi se hakerat kishin qenë në gjendje të siguronin vetëm informacionet që janë publike. Vetë Irani i ka mohuar këto akuza. Ish-presidenti ka patur marrëdhënie të tensionuara me Iranin, gjatë kohës që drejtonte shtëpinë e bardhë. Gjatë presidencës së tij, Shtetet e Bashkuara të Amerikës vran komandantin ushtarak iranian Qasem Soleimani në vitin 2020, dhe më pas u torosh nga një marrëveshje bërthamore shumë palshe me Iranin. Kryeministri britanik Keir Starmer ka anulluar pushimet për shkak të trazirave që kanë ditë që vazhdojnë në Britaninë e Madhe, ai po fokusohet në normalizimin e situatës në vend. Kishte planifikuar të merrte pushimet, por kryeministri britanik Keir Starmer detyrohej të anullojë ato. Shkak për këtë vendim janë bërë protestat e dhunshme që kanë shpërthyer në Britaninë e Madhe e që e kanë zhytur vendin në kaos për ditë të tëra. Autoritetet britanike tani po fokusohen tek personat të cilët kanë përhapur mesazhe të rreme në internet dhe që kanë ndikuar në protestat e dhunshme. Krimet në internet kanë pasoja në botën reale dhe ju do të trajtoni në të njëjtën mënyrë si ata që janë fizikisht të pranishëm dhe që shkaktojnë dhunë, është shprehur shefi i policisë britanike Chris Howard. Protestat e dhunshme u shkaktuan menjëherë pas informacioneve të pavërteta që qarkulluan në internet se autori i masakrës në qytetin e Southportit ku humbën jetën tre vajza të vogla ishte një emigrant i palishëm. Të premten, zyrtarët britanik bën me dije se 741 persona janë arrestuar, por pritet që të ketë arrestime të reja në ditët në vijim. Pas nisjes së luftës në Ukrainë, shumë rusë për t'i shpëtuar sanksioneve të perëndimit vendosin të shkojnë në qytetin e Dubajit, ata po ndërtojnë bizneset e tyre atje dhe shumë madje kanë vendosur të braktisin adeun e tyre për të nisur një jetë të re atje. Nëse qielli do të kapej me dorë, atëherë Dubaji do ta bënte padyshim këtë. Maja dhe larta, qytetarët e këtij qyteti në Emiratet e Bashkuara Arabe nuk i kanë kapur vetëm në arkitekturë, përmes rrokaqeve, por edhe në sfera të ndryshme të jetës. Këtu ndodhemi në një nga klubet më të njohura në Dubai. Shumica e klientëve janë rus, të cilët ndjehen si në shtëpinë e tyre. Dubai për ne është si një copës parajse. Kështu që këtu kemi shumë të ftuar të huaj, kemi shumë ukrainas dhe rus që edhe punojnë gjithashtu. Të gjithë përpiqen të jetojnë në harmoni dhe t'i falim dashurinë njëri tjetrit.
Polina Kaneva, e cila është menaxhere e marketingut në këtë klub natë, shpjegon se është përpjekur të sjellë brenda këtyre ambienteve një frymë të kulturës ruse. Le të themi që kemi krijuar një qytet të vogël rus këtu, ose një qytet ndërkombëtar me kulturë ruse. Dubai, qendra e lirë financiare dhe biznesit në gjirin persik, ka qenë prej kohësh një magnet për personat më të pasur në të gjithë globin, veçanërisht ata rusë të cilët ndjejnë se paratë e tyre janë të sigurta në këtë vend. Pasi rusët erdhën në Dubai, disa prej tyre madje edhe u shpërngulën këtu. Ata sërish duan të kujtojnë shtëpinë e tyre, kështu që kur vinë në këtë klub natë, ata gjejnë ushqim dhe muzikë ruse. Atmosfera, por edhe fryma që është këtu, u kujton atyre rusinë. Për të shpëtuar situatës politike, por edhe një krize ekonomike, shumë rus u dyndën në Emiratet e Bashkuara Arabe për të bler prona, për të krijuar kompani, ose thjesht për të filluar jetën e tyre nga e para. Njerëzit lëvizin në vendet ku mund të jetojnë më mirë, ku mund të arrijnë më shumë dhe shohin më tepër mundësinë në jetën e tyre, ku mund të ndihmojnë familjen, të përmirësojnë jetën e tyre, të shikojnë kultura të ndryshme, ku mund të komunikojnë dhe të jenë të lumtur. Sergei Tlinov, një tjetër rus, u zhvendos në Dubai në tetor të vitit 2022. Ai thotë se Emiratet e Bashkuara Arabe janë kthyer në shtëpinë e tij të dytë. Çfarë do të thotë shtëpi? Shtëpi është vendi ku ti jeton, është vendi ku ndodhet partnerja jote apo fëmijët e tu. Për mua shtëpi është kudo ku mund të jetoj. Dubai është shtëpia ime. Për babain e një fëmije, jetesa në Dubai është më cilësore dhe e thjeshtë. You need to get off from your comfort zone. Duhet të dili nga zona juaj e komfortit për të arritur qëllimet e reja. Po sigurisht që dua Rusin dhe dua Dubain. Shtëpinë time në Rusi, edhe ata në Dubai. Un kam dy shtëpi, por Rusia ka shumë probleme dhe kam gjetur një shtëpi të re. But Russia have a lot of problems I find new home. Për shkak të sanksioneve të vendosura nga Perëndimi, bizneset e huaja e kanë të vështirë të operojnë me sukses, dhe kjo e ka detyruar atë, ashtu si edhe shumë rusë të tjerë, të gjejnë mundësi të reja në këtë vend. Për shkak të vendodhjes strategjike të Dubait, ky qytet shërben lehtësisht si një ur lidhës midis Perëndimit dhe lindjes. Në fakt, aeroporti ndërkombëtar i Dubait është një nga aeroportet më të ngarkuara në të gjithë Emiratet e Bashkuara Arabe. Në Rusi tani kemi shumë sanksione dhe biznesi ndërkombëtar në Rusi nuk funksionon. Është një problem shumë i madh dhe shumë njerëz lëvizin jashtë Rusisë për të hapur kompani të reja. Po, shumë njerëz që jetojnë këtu janë rusë, kanë një biznes në Rusi, por edhe këtu, dhe është një mundësi shumë e mirë kur ke dy tregje. Dubai, një destinacion i rëndësishëm turistik, ka qenë prej kohësh i preferuar nga rusët, të cilët ishin ndër vizitorët kryesor të këtij vendi, dhe blerësit e pasurive të paluajtshme edhe para luftës. Megjithatë, lufta e dëmtoi ekonominë ruse dhe moneda e saj ra në nivele rekord. Kjo detyroi rusët të braktisin vendin e tyre. Dubai është bërë një lloj qendre globale. 95% e tij janë emigrantë. Gjithashtu është i përshtatshëm sepse nuk ndihesh një individ pa rëndësi. Kur udhëton në ndonjë vend tjetër në botë, pa marrë parasysh se sa do të jetosh atje, sa do të qëndrosh atje, pavarësisht se çfarë biznesi ke. Prapse prap do të jesh në mënyrë figurative një huaj për elitat e atij vendi. Ti kur nuk do të bësh si amerikanët në SBA, edhe pse është një vend i krijuar nga të ardhurit. Por në Dubai le të themi kështu është krijuar një hapësirë jo vetëm për vendasit, por një hapësirë për të gjithë, për njerëzit nga të gjitha vendet e botës. Nga kjo pikpamje, nuk ka vend tjetër si Dubai, dhe jam shumë mirënjohës që jetoj këtu. Emiratet e Bashkuara Arabe, e cila me kalimin e viteve ka thelluar marrëdhëniet me Rusin, nuk ka njohur sanksionet e vendosura nga vendet perëndimore. Për këtë fakt, por edhe për mundësitë të tjera, shumë rusë jetojnë qetësisht këtu. Në qytet para së gjithash ka të bëjë me njerëzit e tij, energjinë e tyre dhe njohuritë që ata sjellin me vete. Dhe sigurisht padyshim Dubai dhe Emiratet e Bashkuara Arabe në tërësi janë shumë të kërkuara tani. Ata janë bashkuar kësaj loje të tërheqjes së individëve më interesant nga e gjithë bota. Për sa i përket arkitekturës, dizajnit, progresit shkencor dhe teknologjik, IT-së së tjera. Kështu që un jam gjithmonë aty ku është festa. Где туса, там и я.
Shumë në fillim kanë ardhur si turist, por kanë përfunduar duke jetuar për shkak të një sër privilegjesh që sjell jetesa në këtë qytet. Kam ardhur në dhjetor të vitit 2021 sepse ndërroja të vija në këtë qytet, në Emiratet e Bashkuara Arabe. Parë se si ishte krijuar i gjithë qyteti dhe të gjitha fotot që shikoj në internet po më tërhiqnin shumë. Mendova se do të vija këtu si turiste, por përfundova duke qëndruar. No, në fund получила здесь остаться. Megjithatë, drejtori i Escape, një agjenci mobilare në Dubai, Artur Ahmedov, thotë se një numër i madh rusësh po shesin pronat e tyre që kanë bler në dy vitet e fundit. No, I don't see decline. Obviously it's those ones who cannot pay. Është i qartë se ata që mund të paguajnë këstet janë duke u përpjekur të heqin qafe pronat e tyre. Dhe padyshim kjo do të ndikojë tek të gjithë investitorët e tjerë dhe ndoshta kjo do të ulë çmimin 5 deri në 10%, që është mendoj normale. Po shohim që kërkesa e rusëve për të bler prona tani është ngadalësuar shumë. On the second market we see they slowed down a lot. Ky qytet i gjallë ofron një përzierje të përsosur të luksit, tashgimjes kulturore dhe arkitekturës mahnitëse. Në horizontin e tij ikonik, plazhet e bukura, qendra tregtare ekstravagante, por edhe aktivitetet aventureske, Dubai ma jep zemrat e miliona vizitorëve çdo vit. Projekti për ndërtimin e një hidrocentrale në lumin e Redva në Bosnjë-Hercegovinë po shqetëson banorët dhe grupet mjedisore. Shqetësim ka jo vetëm për habitatet, por edhe për faktin se do të largohen turistët të cilët shkojnë në këtë lum për të ushtruar sport dhe rafting. Lira Kusturica qëndron e menduar në brigjet e lumit në Redva në Bosnjë-Hercegovinë. Ajo pyet veten nëse kjo do të jetë hera e fundit që ajo do të shohë turistët që merren me sportin e rafting në ujrat e pastër kristal të këtij lumi. Në rrjedhën e sipër me të tij, punëtorët po punojnë me ritme të shpejta për ndërtimin e një hidrocentrali, por aktivistët e mjedisit shqetësojnë se ky vendim i autoriteteve bosnjake do të ndikojë në ekosistemin e lumit. Mes atyre të shqetësuar është edhe aktivistja e klimës Leila Kusturica. Do shta ky është rafting i fundit që ne do të shohim në lumin ton, në Redva, sepse në Redva jon dhe ne të gjithë bashk jemi të rrezikuar nga ky projekt në kuptimin ekologjik, ekonomik dhe të sigurisë. Çfarë do të thotë? Kjo është një zonë e cila duhet mbrojtur. Megjithatë, për shkak të funksionimit të hidrocentralit rrezikohet e gjithë jeta e florës dhe faunës. Trofta Adriatikut kërcënohet në zhdukje. Në aspektin ekonomik, njerëzit sigurojnë jetesën nga sporti i rafting. Megjithatë, ekziston rreziku që lumi në Redva të ndryshojë plotësisht dhe atëherë ne mund të mos bëjmë më këtë sport ujor. Vetë turistët që vijnë të shohin këtë lum janë të mrekulluar nga bukuritë e tij natyrore. Ne jemi këtu për herë të parë dhe ky lum është vërtet i mahnitshëm. Gjithashtu, e gjithë natyra dhe rafting që organizohet rreth këtij lumi, prej të cilës ekonomia lokale përfiton shumë prej tij. Pra, është vërtet e mahnitshme se si ky lum po krijon një atmosferë kaq të këndshme. Një pjesë e turistëve të cilët kanë mësuar për planet e autoriteteve bosnjake për ndërtimin e hidrocentralit janë të shqetësuar. Kur mësova për këto punime që janë planifikuar tani, mendoj jo vetëm për ekonominë vendase, por edhe nga perspektiva e biodiversitetit, mendoj se ky është me të vërtetë një vendim i gabuar dhe do të shkaktojë shumë dëme. Ne kemi shumë projekte në Francë dhe Belgjik që po heqin këto pengesa, për shembull, për vendet për troftat ku ato shkojnë për të riprodhuar dhe më pas kthehen, kështu që kjo siguron vazhdimsinë e habitateve. Ky lum është shumë i rëndësishëm për të mbajtur të gjitha këto habitate dhe unë mendoj se ne kemi bërë të gjitha këto gabime në të kaluaren dhe tani po përpiqemi të mësojmë dhe t'i rregullojmë këto gabime. Dhe kur shoh atë që ka ndodhur këtu, mendoj se po kthehemi pas në kohë. Edhe ata që organizojnë turet me sportin e rafting shprehin shqetësim për gazetarët e agjensisë së lajmeve Reuters. Duhet ta dini se ne mund të pimë ujë nga ky lum dhe ne merremi me sportin e rafting poshtë lumit me ujë të pishëm. Nuk jam i sigurt nëse kjo ndodh gjikundi tjetër në Europë. Nuk do të jetë më një lum me ujë të pishëm, me vend ndërtimin e këtij hidrocentrale. Pra, a mund të llogaris diku çmimin kur shkoni për rafting në një lum me ujë të pishëm dhe një lum nga i cili nuk mund të pini? Ky është një dëm i madh dhe një humbje e madhe për të mos përmendur pasojat që do ndodhin kur niveli i lumit në Redva të fillojë të luhatet dhe të lëkundet. Energy Financing Team është kompania që fitoi koncesionin për 120 milion eurosh për të ngritur hidrocentralin 35 megawatt në vitin 2009. Për të ndërtuar këtë hidrocentralë, është zgjedhur edhe një kompani tjetër kineze. Drejtuesit e kësaj kompanie thonë për agjensinë e lajmeve Reuters se kanë marrë hapa për të mbrojtur mjedisin që gjithë projektit i cili do të vijë në zbatim në fund të vitit.
Ministria e Qeverisë Rajonale për Ndërtimin dhe Ekologjinë thot se vendi hidrocentrali tashmë është vendosur një herë në përgjigje të rrezikeve gjeologjike në zonën e prirur ndaj rrëshqitjeve të dheut. Megjithatë, premtimet e qeverisë apo edhe të vetë kompanisë që ka marrë përsi për zbatimin e projektit nuk i qetësojnë dot aktivistët dhe shumë banorë të cilët e kanë ndërtuar jetën e tyre falë sektorit të turizmit. Arsyeja parë pse ky hidrocentral nuk duhet ndërtuar është për shkak të natyrës tekniko-sizmike, sepse kjo është zonë shumë sizmike dhe gërmimet janë aktualisht në malin Treskavica, që sipas etimologjisë së fjalës do thotë një zonë që lëkundet për shkak të tërmeteve të shpeshta. Bosnia-Hercegovina, e cila merr 40% e energjisë elektrike nga hidrocentrale dhe pjesën tjetër nga termocentralet me qymyr, është një nga vendet e pakta në rajonin e Ballkanit me kapacitet të mjaftueshëm për të eksportuar energji elektrike. Shkojmë në publicitet.